Në bibliotekën Mehmet Jusufi në Preshevë është shpërruar revista letrare Shpresat për fëmijë. Drejtori Ereshat Neziri para të pranishmëve ka thënë se shtypi për fëmijë tek nxënësit, por i kthehet pas një periudhe disa vjeçare dhe është i bindur se revista Shpresa do të jetë e përhershme për nxënësit shqiptarë në luginë Preshevës. Ai gjithashtu ka thënë se do ta mbështesë në çdo formë këtë revistë që brezat e rinj ta kenë si udhërrëfyes për suksesit e tyre. Ndërsa kryeredaktori Asana Soani ka thënë se revista tashmë është një mundësi e mirë, jo vetëm për nxënësit, por edhe për shkollat shqipe në Luginë, pasi do të shërbejë si pasqyrë për sukseset e përgjithshme të arsimit fillor. Ai po ashtu ka thënë se revista do të stimulojë nxënësit që janë sa më afër librit, ku do të dalin në pa dhe talentet e sferave të ndryshme. Bilal Maliqi, zëvendës kryeredaktor, ka theksuar se kjo revistë vije si rezultati këmbgulësisë së drejtorit bibliotekës dhe organizatorit Hasan Hasani. Ai njerit ka përgëzuar edhe drejtorët e shkollave për mbështetjen e dhënë me shpresë që kjo revistë të shtojë kapacitet mbi 2000 copë. Profesori i gjuhës dhe letërsisë shqipe Gjemaledin Rexhepi, i cili lekturon revistën Shpresa, ka uruar drejtuesit e bibliotekës për këtë iniciativë të konkretizuar, duke uruar që bashkërisht i motivojmë të rinjët që të jenë sa më afër leximit. Në fund edhe drejtorët e shkollave kanë përshëndetur botimin e parë të revistës Shpresa me bindjen se do të jenë mbështetës të parezervë të kësaj reviste për nxënësit e shkollave fillore në Luginë. Në fund është hartuar edhe lista e kërkesave të revistës, kur kërkesat kanë tekaluar numrin prej 1500 copë, çka dëshmon se kjo nisme fillimin e katë mbarë. Vlen theksohet se për shkollat e marsisë së Preshevës dhe Bujanocit, si dhe në shkollat e Medvegjës, revista do shpërndahet falas.